بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه العزيز: ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال الله عز وجل: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم. وقال عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أما بعد، فلا دائما لا دائما إذا قال الله عز وجل كليو ستة ونصوص تجسيس أتفل الدرون بريتين ردم بريتين دين دفول الكوي دس صلاة وسلامة يا ابن محمد صلى الله عليه وسلم واشهد أن شيء الله عز وجل شو بدا بي فاميل تيم شو تديسي تشير بسنة ذا بيجيت على عشاء بسوطين نجميمة një emision në ditën e 26 të Ramazanit ose natën e 27 të muajit të mbaruar Ramazan, që sipas shumë haditheve dhe udhëzimeve të Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe sipas mendimit të shumë ulemave, shpresohet që kjo natë të jetë ajo natë e natë e kadrit. Nuk ka dyshim që kjo natë do të thënë vetë vlera dhe mirësi të banorëve, nëse muslimani duhet të jetë sinqer dhe vigjilent ta shfrytëzojë këtë natë maksimumin e saj, pra të mundohet ta bëjë mundin e madh në mënyrë që me zatet këtë natë të bekuar. Edhe pse i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka thosur, na ka thënë: iltamisuha fi ashri awatir, kërkoni natën e katrit në 10 e fundit të këtij muaji të bekuar Ramazan. Lusë Allah në zërgjën që tjetë kjo natë e madhe dhe të shkojmë sonte dhe të mundohemi namaz në që ti përkushtuar një adhërim Allah në Subhanu Tala, qofë me namaz, qofë me lezim të Kuranit, qofë me kërkim falje e istifar, qofë me edhe doa e lojtë dhe të kërë Allah në Subhanu Tala. Me folë për bukuri, vlerën e kse natë nuk ka dëshim që nuk kemi mundësi të është me përfundu këto 20 minuta që kemi para pavë me folë ligjërat, nga se pasaj në një herë të ty që kemi namaz, dhe pas namaz të kemi një program, pra 5 minuta dhe 20 minuta nga të fëmijët, i le hejnë dhe një asherë dhe kështë mërë. E kam njëmë pas namaz të meshëtu që mos të imanu ata që njëse të në shumëllat në shumë punë, ata që kam njëmë e tjera, ata e kush shumë, që ka në vazhdojnë gjumën, apo që ka komplem dhe vazhdojnë. Në dërba që ma, planizmi vizarës, djetarë musliman kër i mundu me shtribu të qka u levaja tonë, gjithmonë kam fillim me edhe në sëqarimi se s'ka është në qëllim ma atë natë, ose ma atë shkjetës, ose ma atë temë që më shtribuar. Andaj është dhe udhës që fillim, ta sëqarojmë se pse kjo natë ka marrë emrin e katër, pse është shumë me këtë natë, pse edhe ajet pranohet me ha Allahu fa inna anzalnahu fi lejlatin mubarak, kurse në ajetin e natës e katër pranë ajetin fa Allahu inna anzalnahu fi lejlatin katër. Dietarët në lidhje me emërtimin e fjalës katër, pse është shumë kjo natë e katër, kanë dhënë tre mendime dhe se cili për e tyre mendimive e ka bazën e ti në Kur'an ose bazën e ti në sunetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Mendimi i parë, anna sumiyat bi lejlatil qadr ala iradati ma'na ta'dhim al qadr, është shuar në thonë e lejlatul qadr për shkak të madhështisë së madhe
poin este, nu chiar că am mărturisit Allah un alt sfârșit, mă mărturisim ce mai că nu Allah un alt sfârșit. Adică fiu ala cadr cu ăști, mă mărturisim Allah un alt sfârșit. Mirë po ketë na, e cadr është shuaj të mărturisim, dhe se muslimanit më ndohën. Ja, mi maksimum i këtë na, që sa ma shumë, mă mărturisim Allah un alt sfârșit. Pra kjo është kuptimi par, i cadr, mărturisim, apo tardhim, që të quhet në gjuhën arabe, pra, padrimi i kësaj natë në pesë gjëra është madhështor dhe në për këtë arsye është shkojtur në katër. Pastaj me ndikimin e dytë dietore se gjëra është shkojtur në katër, por ana e tadhim atë. Është për qëllim të dhim. Domethënë është për qëllim që kjo natë është një natë edhe njerëzit me lajke të buan edhe bëhet kushti e madhe në dorën e Allahut që e dëshon mu vetëm e vetëm në madhrua për këtë arsye e kapan e të vijim. Pastaj Allahu azza wa jalla, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ata Allah. Kujt i kushtohet rizku, furnizimi, ata le të jenë nga ajo që e ka pak që e ka punë Allahu azza wa jalla. Pra, emërtimi i dytë i natës së katërt ka ardhur nga ulemaja, nga se e ka për qëllimin ngushtimi. Pse ngushtimi? Për shkak se çak shumë zbresin nga lajke, nga qilë, në dorë, sa që nuk ka ndoshtë në ndonjë me lajke dhe të me vendosë në më pra në dorë. Për të arsye, edhe me lajke, po orë dhe gjabit e muslimanime, më ndonë që arnavë, ma orë sa më shumë, edhe me më avru së poshë, po orë në zëmëgjët, me namaz, me nuk të doa dhe isti farë. A da i kërshë për tim i dit, i fjarës e kate. E më tim i drejt dhe i fundit që në mundje dorë të është, bimana e kate u levi, Kuhën mahi i kaba, është për qëllim me kada këtu, Allah për së oqenë këtë natë i cakton cakrimin e kërjezëve të ti. Se kush ka me qeni luftur, se kush ka me edua dhe natën kada i takshmen, se kush ka me vdek, se kush ka me lit në dhe që përra. Pra të asurje ka marë emën e kada për cakrimin, cakrimin që i ndodhen pra muslimanë në këto. Pra të asurje edhe prej qëtë shkushtëve të imanit të zinit është, al-iman bil qada wa al-qadar iman bil qada edhe kaderit e Zotit pra në caktimin që i kona Allah subhanahu wa taala për këtë arsye ka thënë al-qadar pra inna anzalnahu fi laylatin mubarakah fiha yufraq kullu amrin hakim në këtë natë pra përcaktuar çdo urdhër çdo caktim që e bën Allah azza wa jalla. Këto ishin tre emërtimet e fjalës al-qadar pse u shujt nata e kati me emri kata edhe këto dhe e mërdime mërë thamë që kam basë në libi ka mërë së mërë kata ka përë e kërë e tahdim e shuaj të nata e kata përshka madrimi të kësaj nata që muslimanët mundohen me madru Allah në zëmqen e si pasoj e ti madrimi Allah në zëmqen e ka qoj në këtë natë e kata në natë në madrushme e dyta është e të dhjim në mushtim e shuaj të kata shkak zbritjes së madhe të melejve që zbresin në tokë nga qielli edhe për shkak të tubimit të muslimanëve në xhamia, para ka Allah që na ngushon safat, edhe ngushohet pra vendi për të Allahun asojë, edhe fundin që ka më nevojë të qadër, është për qëllim, është për qëllim pra Allahu ledhi,